Ja, qa? Se qa thoshe që vjetë, bim plume ty? Po, shu që dhe një përshem që vinë Milano, unë një dhomë kam male. Po, një kam, me krevat male. Edhe jom skandal. Dhe më thonë, bup. Si është? Pje që, qa njeri o sënë të normalë të farë, Allah, ku dion. Qa njeri o jetën, pa lidi. Vinë kështu të një krevat ka Milano dhe është qëra, pau! Qa ndodhi, Allah? Që ndo? Shokja ime me urejnë. Të urejnë? Po. Kushtë të thonë të urejnë, të do, beso. Si është kushtë të thotë të urejnë, të do? Të urejnë, të do. Au. Se s'kapë se të urejnë dikush. Se dhe urejtë janë vjesi është. Jo, më urejnë, pëse du t'a urejnë dikë? A dikush është e kunder ta e të dashuri dikë? Ha? A dikush është e kunder ta e të dashuri dikë? Ha. Se të gjithë mendojnë që është ta urresh. Është indiferenca. Dgjoj, po e ureve do akoma. Po, është indiferenca. Kush është që thot për shembull që është ndarë dhe e urrej, e do akoma. Po. Je pas sigurt. Se përndryshe do të dëndë asgjë. Se përna njëra kështu, po mirë, si u ndave, si u bëra. Ça njeriu që urrej më shumë, o mos u merri fen vetë se kjo e dashka. Po vizodi rrova. Edhe që çka. Ka bën një gjë shumë keqe dhe urren. Po prap, kur shkëputesh me dikë, ke apati totale, nuk ta ndjen. Po që shqip, bre. Apatim, indiferencë. Po indiferencë është shqip. No, no. Indiferencë është? Indiferencë nuk është fjallë shqip nuk. Jo, uran, nuk është e urejtja. Dhe të gjithë një fjallë, dhe të shpikim ne një fjallë tjetër. Cila, qa fjallë? Se po të oqi fëmijë dhe po këshu anë dhe i këtej. A të në urejtën, si të kemë të. Jo, nuk është të shpikim një fjallë tjetër, nuk është urejtja. E për të smonë? Jo, për qa, për qa fjallë. Sa u lodhe me këtej, për të smonë. Sa u lodhe me këtej, për të smonë. Dhe të shpikim të më va. Duhet t'i shka në erën. E për së ndytë, që asë? Ajo është për gjumë. Që? Tip kamioni. Tip kamioni, thot këtë tjetë. Por Romeo, asë kemi mujtë me gjithë na i fjallë ma të letë për majicën e mrençme? Për kana tjere. Kana tjere. Duke si... Kontenjer. Po që qaj të thot i majicë e mrençme? Disi sa... Po shko sa të gjatë e këti majicë e mrençme? Majica mrençme. Ti ke dy fjallë me i fjallë. Romeo, po kur tha, kana tjere, si rimorë, Si kontenjer. Si kontenjer, po, s'ka se t'ashtu.